Gazetari Bledi Manes her pas her në intervistat e tij nuk I ka kursyer thumbat apo ironin ndaj fituesit të Big Brother VIP 2, Luiz Ailit, së fundi duke përmendur faktin që tashmë çdo kush ka akses në internet. Mane po nënkupton të votat që I dha publiku Ailit në spektaklin e njohur, trushplarët e parë si muar votojnë, ashtu si mua që mund të kem mbaruar masterin dhe ky është defekti më I madh I kësaj demokracie. Sepse këta trushplarët duke bërë të marin më qaf, këta trushplarët. Nxjerrin fitues në një show televiziv një njeri nga rruga, I japin çmimin e parë një këngë sharlatane, tha Bledi në intervitën e fundit të ti, me gjitha të. A I theksoj se deklaratën e dha në tërsi duke lënë të kuptohet sepse bota nuk po ecën ashtu si që duhet.